अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज जमात अहमदिया के लिए इंतहाई खुशी और बरकत का दिन है, जिसमें जुमे की बरकत भी शामिल हो गई हैं, क्योंकि आज के दिन आज से Sot तकरीबन 123 साल për Gjematin Musliman Ahmedia कुरान करीम की është një ditë plot me gëzim e bekime, एक अजीम पेशगोई në të cilën janë bashkuar edhe bekimet e gjumas, sepse afërsisht para 123 vitesh nga sot ishte përmbushur një paralajmërim shumë i madh për rilindjen e Kuranit dhe और बैत के të Islamit. Gjithashtu मिलने वाली आखरीन की ishte përmbushur edhe paralajmërimi i dhënë nga i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, और फिर हम dhe ishte shfaqur Mesihu i premtuar dhe Imam Mehdiu, nëpërmjet të cilit, duke nisur fillimi i marrjes së betit, ishte themeluar xhamati i mëvonshëm, i cili वसलाम do t'i përngjante xhamatit të parëve. बात को अच्छी तरह ज़हन नशीन करना चाहिए। Pastaj edhe ne ju bashkuam këtij xhamati fatlum. बहुत बड़ी जिम्मेदारी डालता है। Prandaj काम की çdo ahmedian që deklaron se ka bërë bejt me Mesihun e premtuar alayhis salam, duhet të ketë shumë të qartë që antarësimi në xhamatin e Mesihut të premtuar në ngarkon me përgjegjësi të mëdha. उन बरक़ात से हिस्सा पाते रहें। Xhamati që ishte nisur atëherë për një rilindje të dytë të fesë islame, ne antarëve të tij kërkon të sjellim një revolucion brenda nesh, इस बात पर खुश नहीं हो जाना चाहिए në mënyrë që ne të përfitojmë ato bekime ये मौत मनाना है। të cilat janë të lidhur me Mesihun e premtuar alayhis salam. Prandaj çdo vit kur vjen 23 marsi, ne ahmedianët nuk duhet të gëzohemi vetëm nga fakti që sot kemi për të festuar ditën e Mesihut të premtuar, या जलसे मुनक़िद कर लिए हैं। ose vetëm të mendojmë që elhamdulillah ne jemi antarësuar në këtë xhamat, हमें ये देखना है कि हमने ose thjesht të mendojmë që kemi ditur që ditën e fillimit të xhamatit dhe deklaratën e Mesihut të premtuar alayhis salam, ose thjesht të bëjmë një mbledhje
Këto gjëra nuk janë të mjaftueshme as pak. Por për te kësaj duhet të shikojmë se sa kemi përmbushur detyrimin që na ngarkohet pas bejtit. Pra, sot është edhe dita e kontrollit për ne. Sot është dita për të bërë kontroll që ne a kemi plotësuar kërkesat e bejtit apo jo. Sot është dita për t'i shqyrtuar kushtet e bejtit. Sot është dita edhe për të bërë betim edhe një herë. Sot është dita për të marrë edhe një herë vendimin që do të përpiqemi t'i zbatojmë kushtet e bejtit. Me plotësimin e paralajmërimit të dhënë prej Zotit për ardhjen e Mesiut të premtuar, është dita për ta falendëruar Zotin mira herë. Po ashtu është edhe dita për t'i dërguar selavate mira herë të dërguarit dhe të dashurit të Allahut. Pra, këtë rëndësi të kësaj dite gjithmonë duhet ta kemi parasysh. Padyshim, vlera e saj është e lidhur me studimin dhe të praktikuarit të kushteve të bejtit. Për këtë arsye, sot edhe një herë do ta lexoj para jush kushtet e bejtit, gjithashtu edhe disa fragmente nga shkrimet e Mesiut të premtuar alayhis salam, të cilat na tregojnë se çfarë pret ai nga ne që kemi bërë bejt. Kushti i parë për të cilin një njeri kur antarsohet në xhamatin Ahmedia është bejt bërsi, pra ai që bën bejt ose beslidhje me zemër të sinqert duhet të marrë zotim se ai do të qëndrojë larg shirkut deri në vdekje. Mesiu premtuar alayhis salam lidhur me këtë thot: Tauhidi, pra njëshmëria e Zotit, nuk do të thot vetëm që të deklarosh verbalisht la ilaha illallah, domethënë nuk ka zot tjetër përveç Allahut, kurse në zemër ke të fshehur mira idhuj. Madje çdo kush që planeve, dredhive ose intrigave të tij u jep epërsi e nderim dhe i adhuron siç adhurohet Zoti, apo mbështetet te ndonjë person ashtu siç njeriu duhet të mbështetet te Zoti, ose e mbiçmon egon e vet ashtu siç ai duhet ta çmonte Zotin. Në të gjitha këto raste ai është idhujtar në sy të Zotit. Idhujt nuk janë thjesht ata që prodhohen nga ari, argjendi, bakri ose nga gurët dhe që adhurohen dhe tek të cilët mbështetet, por çdo gjë ose fjalë ose çdo vepër së cilës i jepet ai nder që i jepet ose që duhet t'i jepte Zotit dhe që është vetëm e drejta e Zotit, është idhull në sy të Zotit. Mbani mend se njësia e Zotit, të cilën Allahu kërkon prej nesh ta deklarojmë dhe prej të cilit varet shpëtimi ynë, është që të besojmë se Allahu është një dhe është pa ndonjë partner. Qoftë një idhull, ose një njeri, ose dielli apo hëna, ose egoja e tij, ose dredhia apo intriga e tij. Po ashtu duhet të besojmë se Allahu është larg prej të gjithë këtyre idhujve dhe se ai është i pashoq dhe askush nuk e zotëron fuqinë e plot përveç Allahut. Ne nuk duhet të besojmë se ka ndonjë ushqyes a mbajtës përveç Allahut dhe se aty askush nuk mund të nderojë ose të poshtrojë dikë. As nuk ka njeri që mund të ndihmojë ose të jap shpresë përveç Allahut. Po ashtu duhet që të kemi dashuri të posaçme për Allahun, të adhurojmë vetëm atë. E duhet që për ulësinë dhe shpresat tona dhe frikën tonë t'ia kushtojmë vetëm atij. Pra, asnjë tauhid nuk mund të plotësohet pa këto tri veçori. Së pari, njësia e qenies. Kjo do të thotë që gjithkush
të ketë besim se të gjitha krijesat përveç qenies së Allahut janë të vdekshme, të zhdukshme dhe të pavlefshme. Së dyti, njëshmëria e Zotit sipas tipareve të përhershme. Kjo do të thotë se ato tipare, pra të mbajtësit dhe uluhijetit, pra të Zoti është ai që adhurohet. Pra, ky tipar i tij nuk i ka asnjë qenie tjetër përveç Allahut. Dhe të gjitha ata që duken dhe paraqiten si mbajtës ose mirëbërës janë vetëm një pjesë e atij sistemi, të cilin Zoti e ka krijuar. Së treti, njëshmëria e dashurisë, e sinqeritetit dhe e devotshmërisë. Kjo do të thotë që të mos i shoqërosh Allahut asnjë partner për sa i përket dashurisë dhe adhurimit, dhe të jesh i kredhur tërësisht në dashurinë ndaj Allahut. Pastaj kushti i dytë i bejtit është: ai që bën bejt do të rri larg gënjeshtrave, kurvërisë, të hedhurit shikim mbi gratë e huaja, përveç atyre të farefisit të afër, do të rri larg egërsisë, qoroditjes, pandershmërisë, mosbindjeve dhe tradëtisë. Ai nuk do të mposhtet nga sulmet e epshve, sa do të fuqishme që të jenë ato. Mesiu premtuar alayhis salam thot: pra e vërteta është që derisa njeriu nuk shkëputet nga ato qëllime vetjake që e ndalojnë atë të thotë të vërtetën, ai nuk mund të quhet i vërtet në fjalët e tij. Sepse nëse një njeri thotë të vërtetën vetëm për gjërat që i shkaktojnë ndonjë humbje dhe gënjen ose nuk tregon të vërtetën, atëherë kur rrezikohet nderi, pasuria apo jeta e tij, çfarë përsie mund të ketë ai mbi të marrët apo fëmijët? Pastaj thot, mbase s'ka njeri në botë që gënjen kot pa ndonjë motiv të caktuar. Prandaj thënia e vërtet e tillë që thuhet vetëm kur nuk ka ndonjë humbje, as pak nuk mund të quhet morali i vërtet. Momenti dhe vendi më i duhur për të thënë të vërtetën është pikërisht ai kur të rrezikohet jeta, pasuria apo nderi. Lidhur me këtë, mësimi i Zotit është: fajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qawla az-zur wala ya'ba ash-shuhada'u idha ma du'u wala taktumu ash-shahadata wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu. وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا والصادقين والصادقات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر La yashhadun az-zur. Përkthimi i këtyre ajeteve: shmanguni nga adhurimi i idhujve dhe nga gënjeshtra. Do më thënë, edhe gënjeshtra është një idhull, dhe që njeriu që mbështetet në të e braktis besimin në Zot. Prandaj, ai që gënjen e lë pas edhe Zotin. Pastaj thot: kur të thirreni për të dëshmuar të vërtetën, nuk duhet të kundërshtoni të shkoni. Mos fshini dëshminë e vërtet, sepse ai që e fshe e ka zemrën mëkatare. Kur flisni, thoni vetëm atë gjë që është plotësisht e vërtetë dhe e drejtë, edhe sikur ju duhet të dëshmoni për ndonjë të afërmin tuaj. Bëhuni zbatues të palëkundur të vërtetësisë dhe drejtësisë, dhe duhet që çdo dëshmi juaja të jetë për hir të Zotit. Mos gënjeni, edhe kur thënia e vërtet ju dëmton jetën ose u sjell dëm prindërve apo të afërmeve, siç janë fëmijët tuaj e tjera.
duhet që armiqësia juaj për ndonjë popull nuk duhet t'ju ndalojë nga dëshmimi i vërtet. Burrat që flasin të vërtet dhe gratë që flasin të vërtet do të gjejnë shpërblime të mëdha. Natyra e tyre është edhe të tjerët i këshillojnë të thonë të vërtet dhe nuk qëndrojnë në shoqërinë e gënjeshtarëve. Ka shumë gjëra në kushtin e dytë, njëra prej tyre është mos ju afroni kurvërisë. Mesiu premtuar Islam lidhur me këtë thotë, mos ju afroni kurvërisë. Kjo do të thotë të largohemi nga të gjitha ato raste që na ngacmojnë e na nxisin për këtë punë dhe të mos ecim rrugëve që na nxisin për këtë vepër të shëmtuar dhe që na çojnë deri tek kryerja e këtij mëkati. Ai që bën kurvërin bën mëkatin më të madh. Hazuri thot, në kohët tona disa emisione, disa kanale televizive ose faqe në internet në çojnë drejt kurvërisë. Edhe syt bëjnë kurvëri. Duhet të shmangeni edhe nga ajo. Mesiu premtuar Islam thot, shmanguni nga çdo gjë që ju çon drejt mëkateve. Pastaj thot, rruga e kurvërisë është një rrugë shumë e keqe që pengon zhvillimin e njeriu dhe e largon nga caku i qëllimeve të tij dhe rrezikon arritjen e qëllimeve të jetës. Çfarë duhet të jetë qëllimi kryesor? Pëlqimi i Zotit, sepse ai është qëllimi përfundimtar dhe kurvëria është një pengesë për të arritur atë. Mesiu premtuar Islam thot, lidhur me këtë, Kurani i shenjtë që jep udhëzime dhe dekretiva të përshtatshme për kitazi me dëshirat dhe dobësitë natyrore të njeriut, ka përshtatur një shtek shumë të shkëlqyer. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, dhalika azka lahum. Thuaju besimtarve që t'i frenojnë sytë e tyre dhe t'i ruajnë organet sekrete të tyre. Një zakon i tillë do t'u sjellë vlerësi. Këtu fjala furuj, pra në këtë ajet, nuk do të thotë vetëm organe të fshehta. Kjo gjithashtu përdoret për çdo vrim në trupin e njeriu, duke përfshirë edhe veshët. Për këtë arsye ndalohet të dëgjohen edhe këngët e grave të huaja. Mbani mend, është provuar me anë të mira eksperimenteve se nëse Zoti ndalon për diçka, vjen koha kur njeriu detyrimisht e frenon veten nga ajo. Ai më tutje shkruan, Islami në mënyrë të barabartë detyron të dy, meshkujt edhe femrat, të respektojnë këto kushte. Siç detyrohen gratë të mbulohen me vel, ashtu edhe meshkujt detyrohen të mbajnë të ulur sytë e tyre. Namazi, agjërimi, zakati, haxhillëku, dallim midis haramit e halalit, largimi nga zakonet jo islamike, duke i respektuar urdhrat e Allahut. Të gjitha këto janë ato urdhra që bëjnë shumë të ngushtë derën e Islamit dhe për këtë arsye nuk mund të hyjë çdo kush në këtë derë. Kur pastaj thot në një vend, kur mbrapshtia dhe pandërshmëria e tyre, pra e muslimanëve, i tekoloi kufit dhe njerëzit filluan t'i nënçmonin urdhrat e Allahut dhe t'i urrenin e t'i përdosnin shenjat e Allahut dhe ata u prodhen në dashurinë dhe në kënaqësitë e kësaj bote materiale. Atëherë Allahu xhallashanehu i zhduku me anë të halakut e Çengis Khanit. Është shkruar se në atë kohë nga qielli dëgjohej një zë: Ayyuhal kuffar, uqtulul fujjar. O mos besimtar, vritni të ligjt. Shkurt, personi i ligë është më i rrëzuar në sytë e Allahut dhe urrehet më shumë se sa një mos besimtar. Pastaj në një vend thot, në këtë kusht është mos bëni sherr. Lidhur me këtë Mesiu premtuar Islam thot, nuk duhet që të grindeni me ata që ju braktisin për shkak se ju keni përqafuar atë xhamat, të cilin Allahu e themeloi vet. Përkundrazi, ju duhet t'i luteni në vetmi Allahut për ata që ai t'u fal edhe atyre intuit, mbretësi e perceptim që ai ju ka dhuruar me anë të mëshirës së vet. Duhet që ju me anë të shembullit tuaj të mirë dhe me anë të sjelljeve të mira të vërtetoni se ju e keni gjetur rrugën e drejtë. Dëgjoni, unë jam dërguar që t'ju këshilloj gjithnjë
që të largoheni prej të gjitha rasteve të grindjeve e të rmujave. Tregoni durim, edhe nëse ju shan dikush, kthejani të keqen me të mirë. Nëse dikush grindet me ju, përvidhuni nga atje ose përgjigjuni me fjalë të buta. Nuk më pëlqen kur dëgjoj që dikush duke qenë antari i këtij xhamati është grindur me dikë. Po ashtu, edhe Allahu xhaleshanahu nuk dëshiron që ai xhamat që është themeluar për të krijuar shembull të mirë për tërë njerëzimin, të zërë një rrugë të tillë që nuk është rruga e devotshmërisë. Padyshim, unë ju tregoj se Allahu i jep kësaj çështje rëndësi aq të madhe saqë nëse dikush që deklaron dhe e pranon antarësinë e këtij xhamati dhe nuk tregon durim dhe përmbajtje, ai as nuk i përket e as nuk i takon këtij xhamati. Shkaku më i madh i ngacmimit tuaj mund të jetë që njerëzit të më shajnë mua me sharje më banale, por ju duhet t'ia lini këtë çështje Allahut për gjykim. Ju nuk mund ta gjykoni këtë. Lëreni çështjen time te Allahu. Ju duhet që të tregoheni të durueshëm e të përmbajtur kur ti dëgjoni këto sharje e fyrje. Pikrisht kjo është gjendja në Pakistan. Ata i kaluan të gjitha kufit për ta sharë Mesiun e premtuar Islam. Zgjidhja e vetme e kësaj situate është që duhet të lutemi shumë. Pastaj lidhur me mposhtjen e impulseve vetjake, Mesiu premtuar Islam thot: pranojeni atë që vërtetohet nga intelekti e nga ndërgjegjja njerëzore dhe që është vërtetuar nga librat hyjnore. Mos e pranoni Zotin në atë mënyrë që krijon përçarje e ndasi në mes të librave të Zotit. Mos bëni kurvëri, mos thoni gënjeshtra, mos hidhni shikim të keq, ruajini veten nga çoroditja, pandershmëria, mizoria, tradhtia dhe nga rrugët e rebelizmit. Nuk duhet që të mposhteni nga epshet. Falni 5 namaze të përditshme, sepse natyra e njeriut pëson ndryshime 5 llojshme. Bëhuni mirënjohës ndaj profetit të shenjtë dhe i dërgoni selam e selavate, sepse ai është i tillë që pas epokës së errët ju tregoj rrugën me anën e së cilës ju e keni njohur Zotin tuaj. Kushti i tretë i bejtit është, sipas urdhrit të Allahut dhe të profetit të tij sallallahu alaihi wasallam, ai do të falë 5 namaze të përditshme. Do të mundohet që ta falë edhe namazin e tahajjudit. Do t'i dërgojë selavat profetit të Allahut, do të kërkojë falje e ndjes prej Allahut për mëkatet e tij dhe çdo ditë duke i përkujtuar bekimet dhe dhuntit e Allahut, do ta lavdërojë dhe do ta madhërojë atë. Hazrat Mesihu premtuar alayhis salam thot: O të gjithë ju që jeni antarët e xhamatit tim, do të quheni të përkushtuar nëse do ta ndiqni rrugën e devotshmërisë, pra të takuas me përpikri. Në dobi tuaj është që për hir të Allahut të faleni 5 herë në ditë me frikë e me zemër të qëruar, duke pasur bindje të vërtetë tek Zoti. Në mënyrë të ndërgjegjshme mbani Ramazanin. Secili që detyrohet të jap zakat dhe varësisht nga gjendja ekonomike mendoni të shkoni për haxhllëk. Veprën e mirë ta bëni me kënaqësi dhe të keqen e braktisni me neveri. Duhet ta dini se çdo veprim i juaj që nuk bëhet me devotshmëri apo me takwa, nuk mund të jetë i pëlqyer nga Zoti. Zanafilla e çdo vepre të mirë është takwaja. Vepra që do ta ruaj këtë zanafil do të ketë efektin e vet e nuk do të shkojë kot. Në një vend tjetër, ai thot: namazi është aq i fuqishëm sa që qielli anohet mbi njeriu. Ai që sillet me drejtësi ndaj namazit ndjen se është i vdekur. Shpirti i tij është rrëzuar te pragu i Allahut, duke u shkrirë. Shtëpia ku falet namazi në këtë mënyrë nuk do të shkatërrohet kurrë. Është thënë në një hadith se po të ishte namazi në kohën e Hazret Nuhut, ai popull nuk do të shkatërrohej kurrë. Haxhillëku është një detyrim, por me disa kushte. Po ashtu edhe agjërimi është një detyrim me disa kushte. Në të njëjtën mënyrë edhe zekati është një detyrim, por me disa kushte. Mirë po namazi është i vetmi detyrim që është i pakushtëzuar. Të gjitha detyrimet e tjera kryhen një herë në vit, por namazi detyrohet të falet 5 herë në ditë. Derisa nuk do të kryhet namazi,
me të gjitha kushtet e tij, nuk do të përfitohen ato bekime që janë të lidhura me namazin e asnjë bejt i tillë pa i kryer këto detyrime nuk do të ketë ndonjë efekt. कि इंसान तो दरअसल बंदा यानी गुलाम है। गुलाम का काम ये होता है कि Për faljen e namazit të tahajjudit ai thot: "Zgjohuni natën dhe bëni lutje që Allahu t'ju tregojë rrugën e vet." E sahabët e profetit të shenjtë sallallahu alaihi wasallam u edukuan hap pas hapi. Si ishin ata më parë? Ata ishin si një farë e mbjellë nga bujku. Profeti i shenjtë e vaditi dhe bëri lutje për ta. Me që fara ishte e cilësisë së lartë dhe toka ishte pjellore, ndaj me anë të vaditjes dhe frytet të shkëlqyera. Ata ecnin pas gjurmëve të profetit të shenjtë. Ata nuk prisnin natën e as ditën, por ju duhet të bëni pendim të vërtet me zemër të sinqertë. Zgjohuni për namazin e tahajjudit. Përmirësojini zemrat tuaja. Lërini dobësitë tuaja dhe fjalët e veprat tuaja ti rregulloni që të përputhen me pëlqimin e Allahut. यानी इस्तिग़फ़ार करें। Pastaj lidhur me selavatet, Mesihu premtuar Islam thot: njeriu në të vërtetë është rob ose shërbëtor. Detyra e një shërbëtori është t'i pranojë e t'i kryejë të gjitha urdhrat e pronarit të vet. Po ashtu, nëse ju dëshironi që t'i thithni hiret dhe bekimet e profetit të Muhammed sallallahu alaihi wasallam, është kusht themelor që të bëheni shërbëtor i tij. Allahu në Kur'an thot: "Qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim." Këtu fjalët robërit e mi do të thonë, përkthimi i këtij ajeti është: "O robërit e mi, të cilët e kanë tepruar ndaj vetes së tyre." Pra, këtu fjalët e robërit e mi do të thonë shërbëtor të bindur e jo të gjitha krijesat. Për të bërë shërbëtor të profetit të shenjtë është kusht themelor që t'i dërgoni shumë selavate atij dhe mos e kundërshtoni asnjë porosi të tij dhe t'i pranoni të gjitha urdhrat e tij. किसी नौ की नाजायज़ तकलीफ नहीं देगी। Lidhur me istikfarin, Mesihu premtuar Islam thot: kur dikush kërkon ndihmë prej Zotit, kjo do të thotë se të bëj istikfar. Atëherë me ndihmën e me përkrahjen e shpirtit të shenjtë mund të shmangen dobësitë e njeriut, mund të ruhet nga mëkatet, siç ruhen të dërguarit dhe profetët e Zotit. Po nëse ka njerëz që kanë bërë mëkate e janë bërë mëkatar, istikfari do t'i ruaj ata nga pasojat e këqija e nga ndëshkimet e mëkateve të tyre. Sepse aty ku shkëlqen drita nuk mbetet errësira. Por ata mëkatar që nuk bëjnë istikfar, nuk kërkojnë ndihmë prej Zotit, vuajnë nga ndëshkimi dhe nga pasojat e këqija të mëkateve të tyre. Kushti i katërt i betit është: ai në asnjë mënyrë, as me fjalë e as me dorë, nuk do t'i trazojë e t'i shqetësojë krijesat e Allahut në përgjithësi dhe muslimanët në veçanti. Mesihu premtuar Islam thot: cilësia e parë e këtij grupi është afu, më thënë falja, që do të thotë tu falësh të tjerëve gabimet e tyre. Ai që bën një krim ose një gabim, apo ai i sjell dikujt në një dëm, meriton një dënim dhe nganjëherë sipas ligjit meriton të ndëshkohet, të burgoset, të gjobitet, apo në disa raste të rrihet fizikisht prej të dëmtuarit. Po që se i dëmtuari ja fal gabimin atij, dhe në qoftë se kjo falje shkon në përmirësimin e atij, ai bën një vepër të mirë ndaj fajtorit. Lidhur me këtë, Kurani në predikon: "Wal kazimin al-ghayza wal 'afina 'anil nas wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah." Do të shpërblehen prej Allahut ata që e gëlltisin zemrimin e tyre kur flakërohet ai, dhe njerëzve u afalin gabimin e tyre kur kjo falje shkon në përmirësimin e tyre. Vepra e keqe duhet të shpërblehet me të keqen, por ai që e fal gabimin e fajtorit, kur kjo falje krijon një përmirësim në të dhe nuk paraqitet në një sherr, do të thënë ta falësh fajtorin sipas rrethanave, do të shpërblehet prej Allahut. Ai më tutje thot, pra Mesihu premtuar Islam më tutje thot: nuk duhet që njeriu të bëhet arrogant e ta shfaq mendjemadhsinë, pahishmërinë e as nuk duhet që ai të sillet keq ndaj qenieve të tjera njerëzore. Përkundrazi, ai duhet të sillet me dashuri e me mirësi, dhe nuk duhet që për shkak të arsyeve personale të ketë zili dhe inat për dikë tjetër. Ai duhet të veprojë me butësi e me ashpërsi sipas rrethanave edhe situatave. Mandej, lidhur me modestinë dhe parullësinë,
Mesiu premtuar Islam thot: pendohuni para Allahut, para se të vijë ndëshkimi i tij e t'ju mbyllet dera e pendesës. Kur njeriu ka aq shumë frikë prej ligjeve të kësaj bote, përse të mos ketë frikë prej ligjeve të Zotit? Kur situata paraqitet me ngatresa dhe fatkeqësi, njeriu patjetër e ndjen atë. Pra duhet që secili prej nesh të bëj përpjekje që të zgjohet për namazin e tahajjudit e të thot kunutin në 5 namazet të përditshme. Njeriu duhet të bëj pendes nga çdo gjë që ndjell zemërimin e Allahut. Pendesa do të thot ti lësh të gjitha veprat e këqija dhe çdo gjë që shkon kundër dëshirës së Zotit dhe të krijosh në vete një ndryshim të pastër e të ecësh përpara duke adoptuar devotshmërinë. Edhe këtu është mëshira e Zotit. Hobit tuaja t'i bëni të këndshme e të mira, kontrollojini zemërimin dhe zëvendësojeni atë me fesnikëri, butësi e me modesti. Bashkë me përmirësimin e cilësive morale, ju duhet të jepni dhe lëmosha sipas mundësisë suaj. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Do me thënë ata, për hir të dashurisë së Zotit, i ushqejnë të varfrit, jetimet dhe të robëruarit, dhe kështu veprojnë vetëm për ta fituar pëlqimin e Allahut, e nga frika e ditës së tmerrshme. Shkurt, kërkoni falje prej Zotit dhe paguani lëmoshat që Allahu të sillet ndaj jush me mëshirë e me mirësi. Kushti i 5 është ai do të jetë besnik i Allahut në çdo situatë, pikëllimi ose gëzimi, fatmirësie apo fatkeqësie, dhe gjithnjë do të pajtohet me pëlqimin e Allahut. Do të jetë i gatshëm në rrugën e tij për të pranuar çdo poshtrim, mënjerim dhe pikëllim. Po të ballafaqohet me ndonjë fatkeqësi, nuk do të largohet prej tij, por përkundrazi do të ecë përpara. Hazrat Mesiu premtuar Islam shkruan: njerëzit e përsosmërisë më të lartë prej të gjithë njerëzve janë ata që janë të zhytur në kërkimin e pëlqimit të Allahut dhe që e shesin veten për ta fituar kënaqësinë e Zotit. Të tillët janë ata mbi të cilët zbret mëshira e Allahut. Në këtë ajet Allahu xhaleshanuhu thot: vetëm ai lirohet prej të gjitha brengave e mjerimeve, i cili shet qenien e tij në rrugën time dhe për hir të pëlqimit tim. Pra, ajetin po e sqaron Mesiu premtuar Islam një ajet të caktuar, edhe përmend këtu. Pastaj thot, ai me anë të gjendjes së vet vërteton se ai i takon Zotit dhe qenien e vet e quan diçka që është krijuar t'i bindet plotësisht të Zotit e t'u bëj shërbim krijesave të Zotit. Për të gjetur dashurinë e Zotit, Mesiu premtuar alayhis salam shkruan: robi i dashur i Zotit e flijon qenien e tij në rrugën e Zotit, ndërsa në kthim ai fiton pëlqimin e Allahut. Të tillët janë ata që meritojnë mëshirën e veçantë të Allahut. Për besnikërinë ndaj Zotit, Mesiu premtuar Islam thot: çdo besimtar i vërtet kalon në këto situata. Nëse ai bëhet besnikërisht sinqerisht i Zotit, atëherë Zoti bëhet shok miku i tij. Mirë po nëse struktura e godinës së besimit është dobët, aty ka rrezik. Ne nuk kemi dije për fshehtësitë e zemrës së dikujt, por e dim se Zoti e ruan atë që tërësisht i takon Zotit. Megjithse ai është Zoti i të gjithëve, por ai e paraqet veten veçanërisht për ata që veten i adorozojnë Zotit. Ti adorozosh veten Zotit do të thotë se qenia e njeriu ose qenia jote duke u shkrirë duhet të bëhet krejtësisht e Zotit, e asgjë të mos mbetet për vete. Për këtë arsye, unë në mënyrë përsëritse i them xhamatit tim që të mos krenohen se e kanë bërë bejtin. Nëse zemra nuk është e pastër, atëherë nuk vlen gjë që të vësh dorën mbi dorën time. Por ai që bën një bejt të sinqert, atij i shlyen mëkatet e mëdha dhe i jepet një jetë e re. Kushti i 6 është ai do të largohet prej të gjitha rrugëve të epshit dhe të zakoneve dhe do të pranojë vetëm autoritetin e Kuranit të shenjtë, do të punojë sipas porosive të Allahut dhe të profetit të shenjtë Hazrat Muhammedit sallallahu alaihi wasallam.
Se pari do ta lexoj një hadith. इंसान का मुद्दा सिर्फ इस Hazrat Amr bin Aufi rëfen se profeti i shenjtë sallallahu alaihi wasallam ka thënë, njeriu që do të ringjall ndonjë sunet apo praktik prej suneteve të mia në mënyrë që edhe të tjerët të fillojnë ta zbatojnë e të praktikojnë atë, ai do të shpërblehet aq sa do të kenë ata që e praktikojnë atë. Kështu që nuk do të zvoglohet e paksohet nga shpërblimet e tyre. Dhe njeriu që do të krijojë ndonjë rit e zakon në mënyrë që edhe njerëzit të fillojnë të praktikojnë atë, atëherë ky do të ketë një pjesë të mëkateve nga mëkatet e atyre që do ta zbatojnë atë. Kështu që nuk do të zvoglohet, as nuk do të paksohet asgjë nga mëkatet e tyre. भटकाने का आला है। Mesiu premtuar Islam thot: Shini se Allahu në Kuranin e shenjtë thot: Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Ka vetëm një rrugë për të bërë. Përkthimi i këtij ajeti është: Thuaj, nëse e doni Allahun, atëherë më ndiqni mua. Kështu edhe Allahu do t'ju dojë. Pra, thot, ka vetëm një rrugë për të bërë i dashuri i Zotit, që të bindesh plotësisht ndaj profetit të shenjtë. Dhe përveç kësaj rruge nuk ka asnjë rrugë tjetër që mund të lidhë ty me Zotin. Qëllimi i vetëm dhe më i lartë i njeriu duhet gjithnjë të jetë kërkimi i Zotit një. Ai duhet të jetë larg shirkut dhe zakoneve të reja. Ai nuk duhet të bëhet prej e dëshirave, pasioneve, zakoneve dhe epsheve. Dëgjoni se unë edhe një herë ju them se njeriu nuk mund të arrijë sukses me anë të ndonjë rruge tjetër, përveç rrugës së vërtetë të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ne kemi vetëm një profet dhe vetëm një Kur'an të shenjtë që i është zbritur atij, dhe duke ndjekur atë, ne mund ta gjejmë Zotin. Zbulime, risi dhe zakone të reja të zbuluara prej hermetikëve e oshnarëve të sotëm, mënyra të ndryshme të mevludit e të hajmalive, të gjitha këto janë mjete që e çojnë njeriu larg rrugës së drejtë. Pra, ju duhet të shmangeni. Këta janë ata njerëz që tentuan ta thyenin vulën e profetëve dhe gjoja kanë formuar një shariat tjetër. Ju duhet të mbani mend se aty përveç bindjes së plot ndaj Kuranit e të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam e përveç namazit e agjërimit sipas sunetit të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam nuk ka ndonjë qeles tjetër që mund t'i hap dyert e mirësive e të bekimeve të Allahut. I humbur është ai që përshtat rrugë të reja duke i lënë anësh këto rrugë. Njeriu që nuk bindet ndaj Allahut e profetit të tij dhe që mundohet të gjejë Zotin me anë të rrugëve të tjera përveç rrugës së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam do të vdes si i dështuar. Kushti i shtatë është ai, pra bejtbërsi, do të largohet dhe të shmanget prej egoizmit, krenarisë dhe arrogancës dhe jetën do ta kalojë me modesti, me parullësi, me zemërbardhësi dhe me vetprembajtje dhe me butësi. Hazret Mesiu premtuar Islam thot, sinqerisht ju them të vërtetën, se në ditën e Kiametit pas shirkut nuk do të ketë bela më të madhe se sa arroganca. Kjo është një bela që e poshtron njeriu në të dyja botët. Mëshira hyjnore ndreq dhe mbulon çdo besimtar që ka besim në njëshmërinë e Zotit, por jo njeriu arrogant. Shejtani gjithashtu pohonte se kishte besim në njëshmërinë e Zotit, mirëpo ai me që ishte arrogant e përbuzi Ademin, që ishte i dashuri i Zotit. Shejtani e kritikoi atë, e kështu ai u shkatrua dhe është vënë zgjedha e mallkimit në qafën e tij. Pra mëkati i parë për shkak të cilit një person është shkatruar përgjithmonë ishte padyshim arroganca. Ai më tutje thot, në qenjen tuaj nëse ka qoftë një element të vogël të arrogancës, kryelartësisë, vetlavdërimit ose përtatësisë, atëherë ju nuk jeni të denjë që të pranoheni. Mos ndodhet që ju ta mashtroni veten me disa gjëra, duke menduar se e keni mbërritur atë që duhet mbërritur. Sepse Zoti dëshiron që e tërë qenia juaj të kalojë përmes një revolucioni të plot. Ai prej jush kërkon një vdekje, pas së cilës do t'ju ringjallë. Lidhur me mirësjelljen ndaj të varfërve, Mesiu premtuar Islam thot, nëse ju dëshironi ta gjeni Allahun, atëherë kërkojeni atë në zemrën e njerëzve të përvuajtur. Për këtë arsye, profetët e Zotit e pranuan përulësinë dhe përvuajtjen.
Po ashtu, nuk duhet që popujt e mëdhenj t'i përqeshin popujt e vegjël. E as nuk duhet të thot dikush se unë i takoj një familje të madhe. Allahu thot se kur ju do të vini tek unë nuk do t'ju pyes për kombin tuaj, por do t'ju pyes vetëm për veprat tuaja. Po ashtu, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, bie se vet, Hazret Fatime si ka thënë: O Fatime, Allahu nuk do të pyes për fisin, racën e për familjen e askujt. Nëse ti do të bësh një vepër të keqe, Allahu nuk do të të falë ty se je e bija e profetit Muhammed. Pra, duhet të keni kujdes kur të kryeni ndonjë vepër. Kushti i 8 është ai, pra bejtbërsi, fen, nderin e fesë dhe simpatin ndaj islamit do t'i konsideroj më të ndershme edhe më të dashura se jetën, familjen, pasurinë, fëmijët, nderin e vet dhe çdo farefisi të vet. Mesiu premtuar Islam thot: ringjallja e islamit kërkon prej nesh një shpërblesë. Çfarë është ajo? Që të vdesim në rrugën e tij. Kjo është ajo vdekje mbi të cilën varet jeta e islamit, jeta e muslimanëve dhe manifestimi i Zotit të gjallë. Kjo është ajo gjë e cila me fjalë të tjera quhet Islam. Një Islam të tillë Allahu dëshiron ta ringjallë tani. Pra, për të realizuar këtë plan të madhërisëm, ishte thelbësore dhe e nevojshme që vetë nga dora e tij të vendose një plan madhështor dhe veprues në çdo aspekt. Prandaj ai Zot i urtë e i plotfuqishëm ashtu bëri duke më dërguar mua për përmirësimin e njerëzimit. Pra, qëllimi i ardhjes së tij është reformimi i njerëzimit dhe ne si anëtar të xhamatit të tij duhet të reflektojmë për këtë gjëra. Pastaj kushti i 9 është ai për hir të Allahut do të angazhohet për mirëqenien e njerëzve me sa të ketë mundësi, me anë të aftësive dhe të bekimeve të fituara prej Allahut, do t'ju sjell dobi të gjithë njerëzve dhe krijesave të Allahut. Mesiu premtuar Islam thot: mbani mend se Allahu e do shumë bamirësinë dhe ai dëshiron që të keni simpati ndaj krijesave të tij, sepse nëse atij do t'i pëlqente keqbërësia, ai na urdhëronte për këtë. Mirpo Allahu është i madhëruar dhe është larg kësaj tmete. Pra ju të gjithë që keni krijuar një lidhshmëri me mua, mbani mend se duhet të silleni mirë ndaj çdo njeriu, pa marrë parasysh se cilës fej i takon ai, edhe duhet të bëni bamirësi ndaj çdo njeriu, sepse ky është mësimi i Kuranit të shenjtë, që thot: "Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira." Domethënë, ata për hir të dashurisë së Zotit i ushqejnë të varfrit, jetimet dhe të robëruarit. Mesiu premtuar Islam thot: ata sklever dhe robër në kohën e profetit, më së shumti ishin mosbesimtar. Tani ju mund të shihni se sa e madhe dhe e përkushtuar në fenë islame, në Islam është simpatia ndaj njerëzve. Sipas mendimit tim, mësimi i përsosur moral nuk është askund përveç në kur unë të shërohem e të përmirësohet shëndeti im, unë inshallah do të shkruaj një traktat rreth mësimeve morale, sepse dëshiroj të sqaroj qartazi qëllimet e mia. Mesiu premtuar Islam thot: unë pikëllohem thellë kur shikoj ose dëgjoj se filani bën këtë punë apo atë punë që nuk u përshtatet mësimeve të Islamit. Unë nuk kënaqem nga këto gjëra. Unë akoma e shoh xhamatin tim si një foshnjë që bën 2 hapa e rrezohet 4 herë. Mirpo unë kam besim dhe jekin se Allahu këtë xhamat do ta bëjë të përsosur. Prandaj duhet që edhe ju të bëni përpjekje të mundoheni e të rini të angazhuar në lutje që Allahu të tregojë mëshirën e vet, sepse asgjë nuk është e mundur pa mëshirën e tij. Kur ai mëshiron, hapen të gjitha rrugët. Mesiu premtuar Islam thot në një vend tjetër: mëshirojini robërit e Allahut, sepse të gjithë janë krijesat e tij, dhe mos i trazoni e i shtypni ata, as me fjalë, as me dorë, e as me ndonjë mjet tjetër. Nuk duhet që të mburreni, të krenoheni e të nënçmoni të tjerët, edhe në qoftë se ata janë në punë si tuaj. Mos shani askën, edhe pse ai të shan ty. Bëhuni të butë, qëllim mirë dhe simpatizues të njerëzimit, që të pranoheni në te pragu i Allahut. Nëse jeni të mëdhenj, atëherë mëshirojeni të vegjëlit e ata që nuk janë të aftë,
pra e jo ti nënçmoni e ti përbuzini ata. Nëse jeni të ditur e intelektual, i këshillojni të paditurit. Mos i nënçmoni dhe i poshtroni ata se janë të paditur duke u krenuar nga për diturinë tuaj. Nëse jeni të pasur, u jepni ndihmë të varfërve e jo t'i fyeni e të tregoheni mendjemëdhenj e kruelart. Ruajuni e friksohuni rrugëve të shkatërimit. Kushti i 10 është ai vetëm për hir të Allahut do të ketë lidhshmëri vëllazërore me mua dhe duke mu bindur në të gjitha urdhrat e drejta dhe deri në vdekje do të qëndrojë besnik ndaj kësaj lidhshmërie dhe do të dalë aq i shkëlqyer në këtë lidhje saqë nuk do të gjejmë shembull të tillë në ndonjë lidhje tjetër miqësore afare fisnore në këtë botë. Mesiu premtuar Islam thot, profeti, pra thot për të dërguarin e Allahut, urdhëron vetëm për ato çështje që nuk i kundërvijnë arsyes së njeriut, dhe ai ju ndalon ato gjëra të cilat i ndalon edhe logjika e njeriut. Ai ju lejon t'i përdorni gjëra të pastra e të lejueshme e ju ndalon nga të papastrat, dhe ai e largon nga mendja e popujve atë barë, ai e largon nga mendja e popujve atë barë nën të cilën ata janë të varrosur. Ai i liron ata nga ato zgjedhat e qafave të cilat nuk i lën qafat e tyre të drejtohen. Pra ata që do të pranojnë atë, do t'i japin përkraje e ndihmë e do të ndjekin atë dritë që është zbritur bashkë me të, do të shpëtojnë nga vështirësitë e kësaj bote e asaj të ahiretit. Mesiu premtuar Islam thot në një vend tjetër, tani vraponi në drejtimin tim, sepse kjo është ajo kohë kur duhet të vraponi drejt meje e të hipni në anijen tamam në kohën e stuhisë. Por ai që nuk më pranon mua, unë e shoh që ai e hedh veten në stuhi e nuk ka as ndonjë mjet shpëtimi. Ndërmjetësuesi i vërtet jam unë, se unë jam hija dhe pasqyrimi i atij ndërmjetësuesi madhështor, të cilin të verbrit e kësaj kohe nuk e pranuan dhe që ata e nënçmuan e poshtruan shumë. Fjala është për Hazrat Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Mesiu premtuar Islam në një vend tjetër thot, o ju të dashurit e mi, o degët e lullëzuara të trungut të qenjes sime, që jeni në xhamatin tim për shkak të mëshirës së Zotit të Madhërisëm që keni, po sakrifikoni jetën, rehatin dhe pasurinë tuaj në këtë rrugë. Edhe pse jam i vetëdijshëm që çdo gjë që ju them, ju do ta pranoni duke kujtuar se është fatmirësia juaj dhe nuk do të ngurroni të bëni çdo gjë sipas fuqisë suaj. Unë nuk mund t'ju detyroj nga ana ime për diçka të caktuar, në mënyrë që shërbimet tuaja të jenë nga dëshira juaj, e jo nga insistimi im. Kush është shoku im dhe kush është miku im? Ai që më njeh mua. Kush më njeh mua? Vetëm ai që më beson se jam i dërguar dhe më pranon ashtu siç pranohen ata që dërgohen. Bota nuk më pranoje, sepse unë nuk jam nga ajo, por mua më pranojnë dhe do të më pranojnë ata që kanë krijuar një pjesë nga bota tjetër, që kanë fituar një pjesë nga bota tjetër. Ai që më braktis atë i cili më ka dërguar, ndërsa ai që krijon lidhje me mua, krijon lidhje me atë nga i cili kam ardhur unë. Kam një kandil në dorë dhe ai që më afrohet patjetër do të ketë dritën e tij. Por ai që largohet nga unë për shkak të fiksimeve dhe keqkuptimeve do të hidhet në errësirë. Unë jam kështjell e fortë e kësaj epoke, prandaj ai që hyn në mua do të shpëtojë veten nga hajdutet, kusaret dhe bishat, por ai që dëshiron të mbetet larg murve të mia do të rrethohet me vdekje nga të katra anët. Madje as kufoma e tij nuk do të jetë e sigurt. Kush hyn në mua? Vetëm ai që braktis ligësinë dhe përvetëson mirësinë, që lë shtrembërinë dhe ndjek drejtësinë, që lirohet nga robëria e shejtanit dhe bëhet rob i bindur i Zotit. Çdo kush i tillë është në mua dhe unë jam në të. Por një gjë të tillë mund ta bëj vetëm ai, të cilin Zoti i Madhërisëm e lëshon pranë një njeriu që mund ta pastrojë atë. Kur pastruesi shkel xhehenemin e atij njeriu që do të pastrohe, ai menjëherë ftohet, sikur kurrë nuk kishte zjarr brenda tij. Atëherë ai merr një hovë duke përparuar me shpejtësi, derisa shpirti i Zotit të Madhërisëm zë vend në të dhe zemra e tij pushtohet nga Zoti i botëve me një madhështi të veçantë. Atëherë qenia e tij e vjetër zhuritet dhe atij i jepet një qenie e re.
Edhe Zoti i Madhërisëm, duke u shndruar në një Zot të ri, krijon një lidhje të veçantë me të, dhe që në këtë botë i adhuron të gjitha gjërat e pastra të jetës parajse. खतरनाक हैं अल्लाह ताला इस मुल्क को बचाए अहमदियों की खातिर ही इसको बचाए क्योंकि अहमदियों ने Pra ai që pastron veten, atëherë të gjithë zjarri i liksive që ka ai brenda tij do të ftohet, edhe ai kështu përparon drejt veprave të mira. Pra, ky është ai mësim dhe dëshira e Mesiut të premtuar, alayhis salam, që na pret ai nga ne, domethënë që ne ta ndjekim atë. Ky është niveli i bejtbërësit të vërtet që ka caktuar ai. Prandaj sot ne duhet t'i bëjmë një kontroll vetes që a jemi duke kaluar jetën tonë sipas këtyre kushteve apo jo. Zoti na falt dobësitë dhe lajthitjet tona, i largoft ato dhe na mundsoft të sjellim ndryshime të pastra brenda nesh. Nëse ka ndonjë mirësi brenda nesh, atëherë Allahu e bëft të pranojë edhe më shumë. Atëherë Allahu e bëft të përparojë edhe më shumë. Allahu na mundsoft për këtë, në mënyrë që ne të jemi ndër ata që përmbushin qëllimin e bejtit të Mesiut të premtuar alayhis salam. Sot edhe në Pakistan ka një fest që quhet Dita e Pakistanit, pra pikrisht me 23 mars. Duke ju referuar kësaj, do të doja të thosha ahmedianëve të Pakistanit që të luten për shpëtimin e vendit të tyre. Periudhën që po kalon ky vend është një periudhë shumë e vështirë, shumë e rrezikshme për të. Allahu e shpëtoft atë vend. Allahu e shpëtoft për hir të ahmedianëve, sepse ahmedianët janë lutur shumë për atë vend. Për këtë arsye do t'ju tregoj disa fakte që tregojnë se sa shumë kanë kontribuar ahmedianët në ndërtimin e shtetit pakistanez. Daure Jadid ishte një gazetë e cila në botimin e tij të vitit 1923 shkruan lidhur me Sir Zafrullah Khan sahibin, i cili ishte ahmedian, thotë, të gjithë muslimanët e Këshillit të Punjabit, të cilët me të denjë kanë të drejtë të quhen përfaqësues të muslimanëve të Punjabit, kur ndjejnë nevojën për të dërguar dikë si përfaqësues i mirëfillt i Punjabit në Angli, atëherë unanimisht ata e zgjodhen personalitetin e lartë të Chaudhry Muhammad Zafrullah Khan sahibit. Kështu që Zafrullah Khan sahibi me shpenzimet e veta udhëtoi deri në Angli dhe problemet tona u parashtroi qeverisë angleze dhe politikanëve të saj në një mënyrë kaq të shkëlqyer që nuk u lëvdua vetëm nga njerëzit e Punjabit, por nga gjithë vendi. Këto janë faktet dhe ngjarjet të cilat të paktën gazetarët në asnjë mënyrë nuk i mohojnë dot. Pastaj Maulana Muhammad Ali Jauhar sahibi ishte një shkrimtar i shuar i vendit në gazetën Hamdard në botimin e saj më 26 shtator të vitit 1927 shkruan: do të jetë mosmirënjohje nëse nuk do të përmendim emrin e Zafrullah Khanit dhe të xhamatit të tij të mirë organizuar, që kanë dedikuar me sinqeritet të plot të gjitha aftësitë e tyre për mbarësinë e të gjithë muslimanëve, pa bardallim të besimeve të tyre. Nuk do të jetë larg koha kur ky sekt i organizuar i fesë islame do të bëhet shembull ndriçues për gjithë muslimanët në përgjithësi dhe në veçanti për gjithë dietarët që parapëlqejnë të qëndrojnë brenda mureve të xhamisë e të bëjnë deklarata të bujshme. Pra, do më thënë edhe Maulana Muhammad Ali Jauhar sahibi jo vetëm që e lëvdon xhamatin Ahmedia, por këtë xhamat e konsideron si një xhamat musliman. Ndërkohë, sot po bëhen përpjekje që të hiqet përmendja e kontributit të ahmedianëve, pra përmendja e kontributit të dhënë nga ahmedianët nga historia e Pakistanit. Bëhen përpjekje që të hiqen ato fakte nga historia e Pakistanit. Në përgjithësi, në kushtetut ata e kanë bërë, tani dëshirojnë ta ndryshojnë edhe historinë e vendit. Një tjetër shkrimtar i shuar, Khwaja Hasan Nizami, lidhur me konferencën e tryezës së Rumbullakët, shkruan: në konferencën e tryezës së Rumbullakët, çdo hindu, çdo musliman dhe çdo anglez e pranoi mendjen prehtësinë e Zafrullah Khanit dhe pohoi që nëse ekziston ndonjë njeri midis muslimanëve i cili nuk flet kot,
por e kupton shumë mirë politikën bashkëkohore, atëherë ai është Chaudhry Sir Zafrullah Khani. Kjo ishte botuar në gazetën Munadi më 24 tetor 1934 dhe është marrë nga libri Tarakki e Pakistan और Jamaat Ahmadiyya. Pastaj Dr. Ashik Hussein Batalvi sahibi shkruan: ndër përfaqësuesit më të suksesshëm musliman të konferencës së Tryezës së Rumbullakët ishin Aga Khani dhe Sir Muhammad Zafrullah Khani. Kjo është shkruar në librin Iqbal ke Akhri 2 Saal. Pastaj vet Hazrat Qaid-e Azam, pra babai i Pakistanit, Muhammad Ali Jinnah, për rikthimin e tij në politik dhe për rikthimin e tij në Indi thot: unë ndjeja që nuk mund të ndihmoja dot Indin, as nuk mund të sjell ndonjë ndryshim të përmirësuar në mentalitetin e hinduve, as nuk mund të sjellja ndonjë ndryshim përmirësues në mentalitetin e hinduve, as nuk mund të hap syt muslimanëve. Përfundimisht vendosa për të kaluar jetën në Londër dhe u vendosa atje. Kjo është shkruar në librin e Riaz Jafri sahibit. Pastaj vazhdon: në atë kohë ishte Xhamati Musliman Ahmadiyya që bëri përpjekje për ta risjell atë në politik, pra autori i librit shkruan që në atë kohë ishte Xhamati Musliman Ahmadiyya që bëri përpjekje për ta risjell babain e Pakistanit, Qaid-e Azamin, atë në politik. Hazrat Kalifi i dytë i Mesiut të premtuar dërgoi misionarin e xhamatit ton të Londrës dhe udhëzoi ti bënte presion Muhammad Ali Jinnah sahibit që të kthehej në vend e ti udhëzoi muslimanët në mënyrë që ata të fitojnë të drejtat e tyre. Përfundimisht ai u kthye në Indi dhe vendosi ta pranonte këtë detyrë dhe haptas e pranoi. Fjalët e tij në anglisht janë: the eloquent persuasion of the Imam left me no way of escape. Do të thënë, diskutimi dhe këshillimi i urtë i imamit të xhamisë së Londrës ishte aq shumë ndikues që nuk më la asnjë rrugë dalje për mos ardhjen në politik. Gazetari i famshëm Muhammad Shafiq sahibi thot: pikrisht Liaquat Ali Khani dhe Maulana Abdurrahim Dard, imami i xhamisë së Londrës, ishin ata të cilët e bindën Muhammad Ali Jinnah sahibin për të ndruar mendimin e tij për të rikthuar në atë dhe për të shërbyer vendit. Për këtë arsye, Muhammad Ali Jinnah sahibi në vitin 1934 u kthye në Indi dhe u zgjodh pa kundërshtim në Asamblenë Qendrore të Kombit. Kjo është shkruar në Pakistan Times me 11 shtator 1981. Pastaj edhe kundërshtarët më të ashpër të xhamatit kanë pohuar rreth xhamatit. Për shembull, Majlis Harari botoi një libër të titulluar Muslim League dhe Mirza Jon Kesat Ank Micholi, të cilin e botojnë në vitin 1947 dhe në të cilin ata pohojnë haptas. Zotri Muhammad Ali Jinnah mbajti një fjalim në Quetta dhe mbështeti dhe përgëzoi politikën e Mirza Mahmud Ahmedit, pra bëhet fjalë për kalifin e dytë të Mesiut të premtuar, për t'i dhënë mbështetje Ligës Muslimane. Pastaj kur filluan zgjedhjet qendrore, atëherë të gjithë Mirzait, pra bëhet fjalë për Ahmedianët, e votuan Ligën Muslimane. Dietari i shquar pra ehli hadith, Maulvi Mir Ibrahim Sialkoti, në librin e tij Paygame Hidayat और Taid Pakistan और Muslim League shkruan: koalicioni i Ahmedianëve nën flamurin e fesë islame është argumenti për faktin që në të vërtetë vetëm Liga Muslimane është e vetmja parti që përfaqëson muslimanët. Pra, sipas tij, Ahmedianët jo vetëm që janë muslimanë, por kanë dhënë kontribut të madh të tyre për Pakistanin. Pastaj Hamid Nizami sahibi, i cili ishte themeluesi i gazetës Nawaye Waqt, për kontributin e Sir Zafrullah Khanit shkruan me një admirim të madh, ndërsa sot pikrisht kjo gazetë shkruan kundër xhamatit, sepse tani e kanë parasysh vetëm përfitimin material.
përthemeluesi i kësaj gazete çfarë shkruan, ja ta dëgjojmë një herë. Thot, përfundoi mbledhja e kufizimeve e kufive pra për Indin dhe Pakistanit. Për 4 ditë me radhë, Sirzafullah Khan sahibi, duke përfaqësuar muslimanët, bëri diskutim shumë të argumentuar dhe intelektual. Suksesin e jep Zoti, por nga mënyra se si e parashtroi और फिर जो मुल्क की हालत है वो भी ज़ाहिर व बाहिर है। इसलिए आज के इस हवाले से, इस दिन के हवाले से पाकिस्तानी अपने मुल्क पाकिस्तान के लिए बहुत दुआएं करें, अल्लाह ताला उसको उस तबाही से बचाए जिसकी तरफ ये बढ़ता चला जा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.